holë mos ma shumë i kameras, dhe të dollë, se provofam është i brigadës 169, a? A këtë dalë ishte me zonë, me zonë. Po, zonë, së operativit, dhe në dimë, pro. Këtë anetë, me zonë. Ekrem Metushi, komandant Rapi, dha kontribut të veçantë dhe shumë të rëndësishëm për luftën dhe lirinë e Kosovës. Ai ishte njëri i dalluarat dhe dashës, vullnet mirë kontribut dhënës i pashoq. Komandant Rapi dje i mbylli syt me ëndrrën e plotësuar për ta parë Kosovën e lirë e shtet në ndërtim. Për pjesëmarrjen e tij direkt në frontin e luftës, ai tregoi në një intervistë speciale në Progres para një kohe. Vitet 81 kam qenë student, në gjitha protestat e mundshme që kanë që janë bën, prej 81 ishe se deri në fund të luftës, aktivitetet jem nuk ka pushu. Pa e fillaj aty ku me fillu me mendu për luftën, ndihun ka vitet 91, më ura një ftesë për ushtrime në Shqipëri. Edhe ishin mbledhë një grupë prej 51 të përzgjedhurisht prej qarqeve të ndryshme qoftë jashtë ose mrena që organizuan këto ushtrime dhe unë isha një prej tyre, një pjesëmarrës, ne ishim 10 nga Ferizaj, ka qenë Ahmet Hoxha tash dëshmori i kombit, Ilberto Palli, Musa Shabani, unë, Ilmeto Palli, i Bosh Metushi, Ismet Qerkini, Recep Ilazi, duket se këta kanë qenë. Edhe pas përfundimit të ushtrime, kur u këthim këto, fillu me njëherë pregaditit për organizimin e grupeve tjera për me qunë ushtrime në Shqipëri. Edhe neve që i përcaktum njerëzë, mirë po fati nuk e deshti që të shkojnë për i Ferizajt, se në grupin e parë kënë përfshi i kryesisht nga Ferizaj, Kaçaniku, Gjilani dhe Lapi. Kështu që këshin me do pjesë tjera të Kosovës pa përfshi, grupin e dytë shkojnë kryesisht nga Drenica, Mitrovica edhe Dugagjin. Edhe mas që i përfundum ushtrimet, nave që kemë përcaktu një pjesë, se një pjesë nuk u këthy në farën Kosovëve shkun në Perëndim, pa të met një pjesë që ishmi ma të lidhur me njëri tjetërin, edhe që ishmi këtu në Kosovë. Kryesisht, si lidere përcaktu Ahmet Hoxhën, edhe ai i organizo ke gjërat, edhe bëjke detyrat, në dharka detyrat për me qka duhet të merësh. Në vitin 1993, grupi nga Drenica, që në te përfshihe, Edem Jashari, Fadil Kudra, Ilas Kudra, Samil Ushtaku, ishin rrezikuar në Drenicë, edhe Ameti më thiri, tha, dosh me shku në Drenicë me i marë se kemi me i qitë në Shkop, ilegalisht kufirit, se janë të rëzikum atje. Edhe në Shkop atje, i kishë edhe një dyshok të që kanë qenë në grupin, në grup me mu, të anës e vështëris, në fshat Beqok. Edhe shkova unë atje, takova babën atë në shofës, ata shokë faktikisht ishin ilegalisht në përmollet e Qyqavicës të najtë bashkë me grupin e Drenicës. Edhe me babën e ty në shkumi takumë në malë. Pi të regoj që shashe, edhe pi them që do të Qyqavicë në thashe, edhe e këmë bon plan që në ditën e premte me ra në shtime, se në shtime ditë tregur nuk meret vesh kush hëjë, kush derë. Edhe thash, malet ka përcejme. Kaloj malet. Edhe njën i për atyne, thash, një Adem Jashari tha dalohet prej balonit, është të depër specifik.
pse tha i ka mësteqet e mdhaja. Ashtu i në tjek mësteqet, që nëse kësha se njefësha ma përpara adim. Tha i para e hekryje, ta se mësteqet, pa në djen me mësteqet, që ka kam i ka. Edhe në kalu mirë, edhe më shtime. Humbja e miqve bashkëpunëtorve në luftëve tësaj ka rënduar edhe më shumë gjendjen emocionale. Këtu komandant Rapi të regon kur u vra dhe mjashari. Në luftë gjithmonë gjendja është të rëndume, për shumë se ka sene që nuk të pëlqenjë, sene që të rëndojnë, gjithë shka ato, pa. Vrasja e adem mjasharit në ka rëndu të për ranë. Edhe kemi ndjetë të për ranët moment mirë, po. Rjedha vazhdon, lufta vazhdon edhe me pa dhe mjasharin edhe më kujtohet fat ashtë në fillim ka, kur kemi arë një zërt, ato ditë të para, kur mi kanë 24 armë i kemi pas krejt, edhe armë me thonë që ma pak armë se njerës. Armatimi ka qenë shumë i dakë, për vetëm kemi pas një pushko me tralez 7.9, një mërtaj 150, që unë kam pas një snajper prej fillimit. Do pushka automatike, do kalash, do që si kejt armatim të i për i let. Edhe beteja e parë, kur është, para se me ro një zes, pa të më dalë njëherë me regullu terenin për mu, me ro pash një zes. Për jetën dhe veprën e tij sot u mbajt një mbledhje komemorative të cilën të plot mund ta ndiqni më një herë pas edicionit të lajmeve.